Për Nazmi Kopranin, 61 vjeç, dita nis në orën 6 të mëngjesit. Çdo ditë ai shkon në këmbë nga shtëpia e tij në një lagje në periferi të kryeqytetit deri në tregun e gjelbër në Prishtinë. Me një karrocë të vjetër, Nazmi u bart blerjet e qytetarëve nga tregu për në shtëpitë e tyre për një pagesë prej 5 eurosh. Po e ke fësi se çështë her kohë, her s'ka punë, fazal ma. Qështë ta një s'ka edhe punë që ashtë fartë, e në mund shkëllit sa bletë e për atë. Qa me bo, për dëhet, s'ka në qarë e fa fanu. Më së konë që këtë litë në drejume. Nazmi u përpiqet të siguroj 2 deri në 3 bartje në ditë për para se të vi koha që të nisë punën e ti të regullt në kompaninë rajonale për mbledhjen e mbeturinave pastrimi në Prishtinë. Të në 5 herë të tëra, qështë gjojsh në shte. Ditura i ba edhe e ki, mani tjetetur, shkepet. Rrethorës një të ditës ai niset për në punën tjetër, zbrazjen e kontenjerve të mbeturinave në disa lagje të Prishtinës. Sipas një studimi të kryer nga Instituti për Politika Sociale Musine Kokolari me seli në Prishtinë, shpenzimi i përgjithshëm ujor për një familje katërantarshe që siguron një të dinjitetshme është 1.152 euro. Nazmiu me të ardhurat e tij të përgjithshme mujore rreth 400 euro me vështirësi mbyll muajin. Po e kre që të ja rima, ja ujtja, 4 më ka orë për rime, për 3 më ka orë për ujtja që shtë. Për vasesh për që përpënej, që në smëj me zavendësu këta këtë fashpje, këtës me dhe të më smëj. Me shtë pa ju. Asta rrugës, asta kërkojna. Të dhënat për qytetarët që jetojnë në varfri në Kosovë, të cilat nuk janë përditësuar që nga viti 2017, tregojnë se shkala e varfrisë në Kosovë është rreth 18%, ndërkaq 5% jetojnë në varfri të skajshme apo me 1.31 euro në ditë. Duke qeni punësuar, Nazmiu nuk kualifikohet për ndihmë sociale nga shteti, me që si pas ligjit aktual, anvisrit e pranueshme për ndihmë duhet i kenë të gjithë të rriturit të përcaktuar si të varur, ose një i rritur duhet të jetë regjistruar si i papun dhe që kujdeset për një fëmijë nën moshën 5 vjeç, ose një jetim nën moshën 15 vjeç. Një raport i Bankës Botërore për Kosovën i vitit 2022 thekson se rreth 7% e popullsisë së përgjithshme përfiton nga skema e ndihmave sociale, ndërsa kritikon kushtet që parashet ligji aktual për kualifikimin e qytetarëve për ndihmë sociale. Kushtet të tilla kufizuese i përjashtojnë të varfrit që punojnë dhe mund të inkurajojnë njerëzit të punojnë në sektorin jo formal dhe të marrin statusin e personit të varur për të mbetur në skemë. Këto kritere gjithashtu përjashtojnë shumë anvisri të varfra me fëmijë mbi 5 vjeç, edhe pse varfria anvisrive ka tendencë të rritet me numrin e fëmijëve, pavarësisht nga mosha e tyre, thuhet në raport. Sipas Bankës Botërore, vetëm rreth 1 në 4 persona në 20% më të varfër të popullatës përfiton nga ndihmat sociale. Zëvendës Ministri i Financave Agon Dobruna tha në një bisedë me Zërin e Amerikës se sistemi ndihmës sociale në Kosovë është në proces të reformimit në përpjekje për të rregulluar këto çështje. Reformimi i stasit ka filluar këto dy vitet e fundit, na ka kalu marrëveshja ndërkombëtare për 10 milion të investuara për këtë reformë dhe pilotimi ka filluar javët që lanë pas. Dhe e tashti po konsiderohet i sukseshëm, kështu që po besoj që përfundimin e sasit dhe ta kemi shumë shpejt me rezultate shumë të mira dhe shumë konkrete. Zoti Dobruna thekson se në kuadër të Ministrisë e Financave, ku hynë edhe Departamenti për skemat pensionale, ka përpjekje të vazhdueshme në përmjet masave të ndryshme të një koshme dhe të përhershme që të zbutet shkala e varfrisë në Kosovë. Kemi subvencionuar lëndët djekse, për familjet që kanë nevojë për lëndë djegëse me shumat e një hershme. Kemi subvencionuar shujta ditore, rreth 350.000 shujta kemi të subvencionuar për Ministrisë të Financave. Një herit kemi subvencionuar në baza vjetore në kuadrë të pakusë rinjallës, kemi subvencionuar në 2021 me shumat e
njëhershme dhe të përhershme pensionistët në vlerë 40 milion euro, me shumat njëhershme në vitin 2022 kemi rreth 50 milion euro për pensionistët të subvencionuar, gjithashtu në vitin 2023 është rreth 25 milion euro. Instituti Ndërkombëtar Republikan publikoi në fund të muajit të kaluar një anketim sipas të cilit çmimi i lartë i jetesës është shqetësim kryesor për 65% të qytetarëve në Kosovë. Në mesin e tyre 59% i kanë shqetësim çmimet e larta të ushqimit, ndërsa 25% çmimin e lartë të jetesës në raport me të ardhurat nga puna. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.